Pa diskutim që kjo fitore shkon për shpërcerat. Do me thonë, ndodhë në futbol, ka humbje, ka fitore, nga kapi seri e keqe, humbën 5 ndeshje rresht. Por falë zotit u këthym, edhe kjo ma shumë sot ishte fitore karakteri, edhe fitore lufte, edhe kjo ishte domosdoshme për ta këthy ekipin edhe për qenë ma të bashkum. Besoj se kjo do jetë pikëthesa e Shkupit. Ska mo vend për gabime, kemi humbë, qa kemi humbë, shpresoj që kjo të jetë piknisje për rezultatet mira dhe këzojmë edhe shpërcerat, edhe familjet tona, po edhe gjithë tifozët e Shkupit. Natyrisht që po, është golim e parë për FC Shkupin, shpresoj mos të jetë i fundit, tjetë edhe gol atje edhe të kontribuaj, por ajo që është kryesore është mundi e ekipit që dhanë sot gjithë kam fush. Do me thonë, grupi e nxjerë gjithmonë individin, edhe shpresojmë që të vazhdojmë kështu. Unë mund premtoj vetëm që çdo lojtar nga i pari tek i fundi do hapi maksimumin për këtë fanell, që veshim pasi e dim vlerën, edhe e dim se çka do thotë kjo për tifozët e Shkupit. Pastaj rezultatin kur e maksimumin normalisht e kthehet. Amen.